Zogjë dhe zëtërimi e mbërëma, mirë se erës dhe të qëtun. Besoj, deri tani jeni ngopur me informacion, me lajme dhe keni parë në gjitha kanalet, keni bërë zapping, keni parë dhe në zjatë televizion. Dhe do të fillojmë direkt me loja mbaroj. Ju kemi thënë, nuk keni parë gjë akoma dhe në të vërtet nuk keni parë gjë akoma. Do të vazhdojnit mos shihni gjë, nëse nuk do të merni paketën në APCOM. Ju akujtoj zonja e zëtërimi, afton të merni vetëm internet në APCOM, dhe do të keni falas 100 kanale televizive dhe ndërta dhe zjarë televizion. Sot është një natë sport. Unë jam sportiv, ma ngreni sportiv. Unë sportiv se kajtë. Problemi është a kemi kushtuar sportin dhe jo në kotë kemi thirë profesorin, zotin, Sul Starova. Mirë broma, mirë se erdhe në zjarë televizion. Dhe hera pare ju uajë në zjarë televizion. Dhe sukses. Ju falemderit. Zbashku me profesor Sulen kam edhe ftuarit e përhershëm, Marin Glencaso ka ardhur në City Force, tamam. Vetëm sot që s'mund të mungoja se kemi edhe Ulonën. Ulona nuk ka ardhur sportive, është shumë e thjeshtë. Ulona kush je? Në mbrëma Meti, si fillim do thoja që unë e dija që ishte emisioni për modën, prandaj dhe u vesha kështu. Po që nuk ka problem. Çfarë mbiemri ke? Edhe dyta Meti, kësaj jave jam pa mbiemër. Si, do më thonë, kjo është qëtësuse, ku je pa mbjemër, do të thonë që je pa burë. Pa Meti, pa. Po me Klajdi Musabiliu që kishim... Ja, unë da Meti, unë da. Unë da? Pse që në rrë? Ka pas shumë të gjatë, do më thonë mbjemër, si duket. Pa. Nuk përputheshi Meti, ku nuk përputheshi? Karakterët. Nuk i përputheshi karakterët. Oke, atje sot ke rast, sepse kemi një ekip futbolit. Kemi ekipin e futbolit Partizanit, që ka? 11 lojtarë në formacion. Ka dhe një 11 rezerva, ka mjek ekipit, trajnera, nims trajnera, staf teknik, loje, parkingu, këtë gjohë të valë duke të qëzbë. Ka dhe tifozat me ty, Mosaro, kemi dhe tifozat. Edhe tifozat e? E po do interesosh kur ka derbi, sa të bëjmë më shumë. I bëjmë thiri gjithë tifozave të Partizanit. Kemi një gocë për martesë, për martesë apo për bashkëtesë, për çaje? Meti, si fillim të shohim jashtë. Si fillim martesë, pastaj bashkëtesë. Si fillim e keni për provë. Po. Vetëm hiqja një fishën telefonit, tani. Keni për provë Ulonin, e keni pa mbiemër, është gati pa. Cili do mbiemër? Profesor Sula, ka mundësi që t'i gjejmë një çunë të mirë nga ju? Se jo. Ha? Se gjëja e mundur. Është gjëja e mundur. Kemi edhe të huaj atje. Në fakt, me ngjyra. Po, Meti, të huaj do. Në futbollist me ngjyra ka? Kalori burr. Ë, ka. Ë shatalla. Si e kishte Meti edhe një herë? E kishte me ngjyra futbollist. Jo, emri. Emri si e kishte apo s'ka problem? Ku? Profesor Sules? Jo, e futbolistëm. A do në dhe emrin e futbolistit ti? Po, normalisht, në dhe... Po, shikoj e si gjanë. Kemi Altanda, Filipe, kemi Argentinës, Dorazo, kemi... Filipe... Sërp, si ki qep, do sërp? Jo, Meti, jo, s'do sërp. Pse nuk do sërp? Jo, nuk ka nëj problem, po jo sërp. Jo sërp, ki Argentinës, latin, kështë. A, po, Meti, të smarojnë, Meti. Ti tango di? Di, po s'ka kërcyrë në njerë, po di. Me të rëndafil në gojë. Jo, unë kam frikë se mos djetë prozorë e manë me tango e fundit Paris. E di tango e fundit Paris? E di, me di. Me Marlon Brando në Robi Schneider. Edhe Marlon Brando. E, kemi pas në e dikur pa gjumë përve, pa ishte i maraton filmi. E kemi pas në një 28 orë para televizorit, fshehur azin kotë partijës mundës për park të tango e fundit Paris. Nga këto pun pas keni bërë ju vanë. Po, ma e ngleni, jenë pozitët e tifozit. Po, si që shikoni... Profesor Sulen e kemi... Duhet jesh multi tifoz. Po, ja, kjo është një pjetë interesant, dhe da dija këta në fakt. Tifoz. I referoni a shtetit, dhe bërë. Se për tu, këtu s'ta mape e thanë se me ke... Me partizanë, këtë që... Qika, je i punësum të partizanë, tifoz me ke. Dhe më thonë, momenti që një ndronë dhe në punit bashkë dhe tifos me atë në këtë moshë kemi edhe shtritët më për tifos dhe këra tifos dhe këra. Po ta njërë dhe jeshtë pozita shumë të mjera, si këshiltar i presidentit për njëzarë. Mirë. Ma mirë si këshiltar apo si trajner? Mirë. Në dy anët mirë. Në dy anët mirë. Kur jenë zanat se je në profesion. Po zanati nuk e humë, duke që këshiltar i presidentit vazhdojnë, dhe më thonë, edhe trajnerin kushdo qoftë, një këshill mund t'ja japësh. Nuk ka një problem tani se ndalohet hajde pica.
Pse? Jo, kështu është. Më di, ka pas një polemik që profesori ka ngrënë pic me trajnerin aktual dhe në media është bërë nami. Pse di kjo? Pse pic? Si është mundur? Ti kisha ngrënë diçka tjetër. Po, jemi takuar vazhdimisht, po një herë që kanë kap kamerat dhe thënë kanë qenë për dar. Kanë dëgjuar me qendër me Agustinetin. Po? E çfarë problemi ka me këtë? Po ka problem se këta s'duhet të hanë darkë, s'duhet të mbajnë çik dietë se tani. Ti ndal për drejt, për shkakun s'kish asnjë lloj problem. Tani edhe një pyetje kam për personin, domethënë se ka ardhi veshur bardhë blu. Tani unë jam vesh me të zeza se keni sakoj që po arritni në derbi. Çfarë domethënë e ka kjo veshje sot apo është rastësi? Është rastësi. Është rastësi. Okej. Rastësi, ka qenë tifoz i Tiranës. A po zë? Ku jam qenë i vogël. Përse nuk ekziston unë, se unë nuk e di, unë i njoh gjithë, kam pas marrëdhënie shumë mira, ju e dini, me gjithë futbollistë, trajnerë, presidentë e klubeve, por nuk e kam kuptu asnjëherë këtë, domethënë të na lojë me kanë tifozë në skuadër tjetër kur punonte në skuadër. Logjika është? Logjika. Po mirë, tifozë lek me dash mirë se ti për vete lufton, punon, po mendin e ke atë mbrapa. Kemi pasur dhe rastin e fundit, rastin e trajnerit aktual të Kuksit, Zotit Lodan Duro, që tha që në derbia me Tiranën, pavarësisht se i kishte... E thot për respekt nga që ka luajtur me Tiranën. Po, absolutisht, po që them që është e deklaroj dhe tha... Da më thonë ke mungesë të respektit nga i Tiranën. Se ajo të pas ka për respekt. Keni, cilët janë ekipet që keni luajtë? Shqipëri. Kam luajtur me Partizanin edhe kam luajtur me Vllazim në atë kohë. Kujtohet, shkojshme për përforcim, kështu që forcojshme në shkodër. Si a ki kalur në shkodër? Shkët qyshë. Shumë herë, ta. Emi 1978. Oke, që jemi shumë i ri në atë kohë, besoj, edhe duhet keni prejtë mjaftë mirë. Pa, pa. Gjëndin 78, keni shku për ta, janë 6-10 mas 72-shi. 72-shi ishte piku i Vllaznisë, kur mori kupë dhe kampionat, qofse mu nuk më gënjen kujtesa. Pa, kome, lunde, Din Gjega, se babizi... A, ke lujt me mosketjerët, e? Pa, pa, mesur. Ke lujt me tre mosketjerët. I di mosketjerët ti? Një jam mosketjerët. Ti edhe të fuzë futbolit. Ishte zëvën stajnerët. Zoni ishte zëvën stajnerët. Zoni ishte zëvën... Paulini e kishte lanë, doje. Paulinoja në atë kohë e kishte lanë futbolin 78? Pa, pa. Ishte i denu, mos që ufshë agabimu, sepse Paulini ka kërë me i njollë biografi. Në atë kohë, po shtetit vetë edhe me njollë biografi edhe t'hishtë. Nuk ka pasur dhe shumë këshu, do më thënë, detergent që i hishtë një njollë. Ja, s'ka po asë të problem. Në to ka pasur një milva. Në për gjitha shpijat është përdojrë vetëm milva. Kështu janë që i gjitha, do më thënë. Dhe më mori emrin, do stajtë që i shumë. Në kohë ka qenë tre mosketjerë, e fëmë shumë ka qenë. Saba Bizi, Din Zhega dhe Ramazan Vrahami. Paulin Noja ka qenë. Do thonë është ekipi. Mos ju fshaka bëjmë një kuriozitet, ti nuk e di se ai merret edhe me rubrikën sportive, lajmet nga sporti na i bën marrë ngleni. Është një nga rastet e rralla kur një futbollist ka gjuajt 7 penallti brenda një neshe. Dhe ka gjen 72-shin, mos ju fshaka bëjmë finalja kupës me Kavajën. Kur Ramazan Vrahami ka gjuajt 2 penallti brenda neshes dhe pastaj ka gjuajt shkoi nesha me shtesë dhe me penallti dhe ka gjuajt 5 penallti rresht. Tang tang tang. Mos ju fshaka bëjmë që 72-shin është heq pastaj. Po që u bosh ka kimu heq kjo që një futbolist i gjujt gjitha? E ma nëmën? Si shka psuri në vim regulore edhe... Në qa vitit është? Ishe me bujë, se kujta. Ka ndodhë dhe një rasti interesant, i ngjashëm, në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, po aty e vendosi arbitri, do më thënë që aji lojtari gjujti 3x 11 metrës, në ndërës e ta bënde gollë. Se nuk pa bënde të gollë. Kurse në 72-shin, në ishe a parë që unë kam pa në stadion, kam qenë shumë i vogël, 6 vjeç. 6 vjeç. Edhe Ramazan Vrahami ka gjujt 7 penalti, një tifoz lek, si në për stadiumet që shojmë sot në Europë. Po, po. Kam idejnë në Shqipëri kur ka një derbi, Partizani Tirana është bat nami, goxat, goxat. Keni goxat i fozën në Partizani. Shumë. Më fa, kisha një pyetje, tani topi ishte i këtit që i gjuam të penalti? Së shë ajo shpreja, topi i është i imi dhe penalti ka gjua i vetë. Se gëgjë. Topi këtu për topi i pas ka qërë në kërë, do më shumë. Ate, profesor Sulin e kemi ftu sepse i kemi pas bërë një kamer, profesor Sulis. Një kamer që nuk e arriti kërkun asaj që ishte përgatit për profesor Sulin. A e kujton që ati ishte?
Fati. A na flet pak për atë fat që ki pas. Kush e kishte fajin mos? Ja ta tregon për se këtu nuk e din, tregoja fati që pate, prej ku i shpëtove, që është shpëtove? Shpëtove nga i miku im, ishim po gëndec me të udë. Edhe po mbaron të ajo, faze preditore, po këthejshim për Durrës. Pa. Edhe mbje një miku im, një dy shishe veja nga do buti, edhe që mos bënde zhurmë, unë drejtove për ke bagajji. Aju që ishte komplice, që kishte fut drejtorit, tha, mos shkuatje, për lej këtu, jo thoi, këtu nga bëjnë zhurmë, thash unë, edhe mora më sprita, edhe kura bagajin shok. Një vajzë të lidhur aty ka me dur, lëvizim për kohë. Një për konqidoj që në gjithu me makinën, me benzin ishte autobus i letarëve, edhe s'ki që të thuj që që përbojë tu. Edhe thëmë të cizetë shpeti, thëmë edhe lirojë atë aty që është. Se për i menë të frimë atë e mështë. Ashtë kisha me për kamerë, thash që që kam po këto me këte? Peng! Po më po se quna qa spritit për i tyre, se do pa. Se do mos kërë janë grumbullim. Po! Ndërko u dërzuaj, një nga ato u dërzu, se kishin arë furgonat nga Korçë me policë, aty nga dy furgonat. Pa më dhe kështë të rinë, do e kapë, sepse makina ishte, nuk tha që makina ishte e tija. Se unë do filloj që të shpegojsh, që ajo do më flisë e bulgarish, mu se dhe ishe për të ato, në bërë në bërë. Si bulgare, kjo nuk ka se duhet bagash. Do më djetë që nge pema, shki kam shpëtu mirë. Ke shpëtu mirë. Ashtë kulmi nga i herët një mund zoti. Po. Po kishim tre ditë që merë shumë e përgatit kamerën. Ishim pa fund njerës. Kishim gjithë edhe vendin po gradecit, në rrugë po gradecit, pëmen ku do e lidhëdim. Kishim du kamerat, ku do vindë dhe policë. Pa tjerë, do e lidhëshim dhe ja kishim kriju dhe mundësin që ta lidhëshim për pëmë. Celularit ja lishim lart, po të kishte mundësi me këmbë ta tërhiqte. Në kohë do i binte telefoni nga presidenti, ku jeti. Do ishte një kamera pak a shumë horror. Mi po donte që siç e tha profesor Sula. Hapa, i del një futbolikot zoti, don zoti, i thot dy shishe verë me tifual. I fut bagaj shef kam të asaj. Klidhuna dhe i thot se ishte makina ati, makina po, përshme, i thot ati tjetër, i thot, ej, zgjidhe mërë se... Qënja? Po jo vdes, po asfiksohet. A i mendon që e kuptoj se ashtë kamera fshet. Dhe më mërë mund telefonë, thot, i smet nuk bëhet, pse e kuptoj profesori. Qa kuptoj? S'ki shkë kuptoj, si qa kështë hangë në bëhet? Kë kështë hangë në të mamë, paj? Mendja. Zdo në zoti që të bada e kamerë. Mi po imaginojë, na kishim 3 ditë që rrinim po gradec 12 vetë për me bada e kamerë. Turizm. Po të ashti si t'ja bada, shpet me makina, me vrapu, me shku në librasht ku të bada një mbledhje, një ndeshje kontroli, me vu kamerat, me kaplë e tartë, me nërtu një skem tjetër që nuk arrin të kurat e të përgatit unë njërë. Po a mua me dalë diçka, cila? Kaj që më shrovin në shti. Droga! Unë i pari slëzma një mërë droga! Ti do bishë ashtu e qitë mua! PON! Ti po e gjëndjena si përshënë në një që mua! Gjëri! Nga në gjëra, nga në tukë! Së të rinë e të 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 Ato janë tjetër, gati tjetër. Në përës vira se të se, ti janë falë. E, o Cula, pojtë e tu o vëgua. Dhe to e rrëma. Ha? Jo, përës të shikje dhe ty, o Cula, pojmë neshën e dhe përsejtë si ojë mrapë. Unë s'kloz e Allah, kush dojnë nga këta Cula? Asë, a fukë. E, të thëmë lave, se unë s'ju njofë. Jo, nuk s'na fukë. Ju lujë fërë të orë, vides, se që është me Elbasanë i bënë Cula. Nuk kemi për të dojnë. O, pojdi ha! Ne këtim pak nëjse agresori. Qa pojnë? Qa pojnë? Qa pojnë? O, pojnë! Pojnë! Hajde, hajde. Kërë ali! Ate më pojnë, hajde! Ate të dëshën për të gjyre. Më në shëtë, mos kështë dikë me makina, dhe kështë ratë me ne në të kërëzë. Hajde, unë të qërë pjesë për makina, dhe ashtu t'i majmë me ne makina, dhe kështë në kërëzë. Kutimi është tra një, dhe po sërshë, nuk nuk e përta në shëtime të unë. Po në e të ekipë. Në e të mu, në lotë.
Vada mora që tje. Po, dani. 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 Se sigur tot e de contract. Nu am încă nu am tot la persoană, pare că nu mă duc. Nu știu, dar nu am par nu fac. Nu te dau aici cum am. Nu știu. O fac pe Bordeaux, pe cine să mă vezi. Nu mă cam tot dia, nu mă dau cum vezi. Ai fizi, ciao, kine mă ofertă, ofertă. Dar eu cam është tjetër gjë, besoj të kam me shefin, më thonë me gjësh shefin. Ema do mua bëdë janë tjera, mos janë për tani, tani më mund të thësh. Ne mos kanë mos bëmë pjesë. Ne kemi marrë për netin, më thonë, do dim. Si jemi nis vaje, do të bënim ato. Po ju di vëllim të mua bëdë, po do të thësh si kalojmë. Hajde shpejt çuna, të shkon kalamash. Kemi serin e vitin. Nuk po të po bëshoj për ana jote, do të thotë çetsi po, çuna ka për të, do të thotë po shumë gjëra ti e merr me çetsi. Në partinë në punë vetë çka më zgjidhën këtu? Si? E zgjidhën këtë sot? Jo më gjen ti, po po shoh ti pa më vënë ti. Po s'i vjen ju tani më. Po rini ti ka çe, a ju të çe. Ti tani. Çe ndivendi? Hajde. Po si, kam të dëbë. Po si më ndalë të rrezë. Tu shë. Gjë që keni dobi, po rrezë. Hajde. Bazë monë. Si ju nga menim që nga dhe pojmë për të neshë, përsej se rëgjohë në mërë. Potent? Ne për potent të në dojnë vizimin gjitha. Ne së të shu, ne jemi njerë të në të jo këshu, jo ashtu. Kitë të jemi dhe në njerë. Kemi dhe në halë tonë, për dhe në tonë. Dhe e ti ishë të mirë, që ka më shumë. A ne në shumë në nëzë për të shumë. Po, ku ti thonë? Zonë në kësimë? Në një e një kapiteni së tërë, si që të bëjmë shkjetit, lovje, largime... Në në duha një graf pat largon, në në duha një graf pat largon, në të pak të për të ndeshe, mund të bëjë të ndeshe... Si ke polin, apo së kutër? Në në duha një graf pat largon. Boni të knenshe dhe të shokë. Në në duha një graf pat largon. Në në duha një graf pat largon. Në në duha një graf pat largon. Në në duha një graf Hajde që una dali të zemë, mojmë të neshë përsa herë, që hajde që që? Unë zdali, a unë që të zemë, zdali më zemë, që të zemë, zdali më zemë, ajme o pashë, a unë që neshë. O gjusha, e gjusha, o gjusha, pa priti, o gjusha, tiki, o gjusha. Se të tonë, a dhe mund që t'i barë, a dhe të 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 Po shka çetë. Po shka çetë. Çka çetë? Po kujtë. Çetë, hava. Ka të bëjë me stinë. Po çetë, çka ne? Po do të marrë. Ti do të thonë pse do të marrë. Ti do të thonë pse do të marrë. Ajo skalë të mëhën të njështë të përë përë përë. Ti ke përë përë përë. Ti! A gjithë zohë që në përë, dhe ikë vështë të përë përë. Gjënë ti në përë përë. Kamë që në përë, ojë gjënë. Hajde, ojë gjënë, dhe të mëhën të njështë. Vesë, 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 vesë. Hajde, dalim zëmë. Hajde, rëmë. Dhe të mëhën të njështë. Po, tash. Po, to çon do. Çon çon do zëre. Kemi çaz gjithë, çon do zëre. Po më, ja. Çan nëse si ve kanë nëse. Ja më rrova nëse, çan nëse kanë. Po, po, do gjej do dal gjej. Mos e ke. Ju sto ku pa. Po, vrasë. Ja do çerza da po. Ai një po do të dal. Bonë filma. Ja jam me, jam me. Hajde, gjë zina më në vëllaj, të vëllaj. Hajde, të vëllaj, vabë më më të vëllaj, vabë më. Që ka të qesë në vëllaj, të të nëllaj. Jo, gjune më s'kjuni të zina, fëtë. Me shumë këtë? Qa filmin po bërë, përsa, se s'po mërë? Si i bërë kubje, se.
Po fine pasi, nisë me dujtë që ke dohti që një po tjere. Që në kemë, dhe kemë, dhe kemë, dhe Unë më da unë nga fërë ka me ty, pa fa me ty e të. Edhe unë me ty e dhe sërë. Me ju e që e që legët jemi në drepë. Po da drejtoj gjendë që unë ke lojë, po kërë e mine, po jo ju. Jo, da unë shkërë. Jo, da unë shkërë. Jo, da unë shkërë. Në omile, andej omile këte. Jo, doni për shtojnë apë që? Shtojnë në valë, që unë, që s'kizit të nëmë? Ola, na. Po një, dhe të që një mosë, një këtë në pëzishtë. Po profesor, du me lëni, tonë këtë rame. Edhe neshe ishte caktuar me Naditës, se na erdhi propozimi a bëjmë, ne kishim bërë sovite para ditës. Aha. A bëjmë neshe? Edhe duke i ka bëjmë neshe. Një maqëci olimpike, më nuk e qashe e kretu, bonsu, bonsu. Pa, të shirë, o, po, bon vite, sa bon? Shë, sa bon? 8 vjetë, po, dy kamerë me Naditës, a, thu, po, më bëjmë kamerë. Po, jemi, jo, jemi pjodhë, jemi këshu, jo kemi arë dhejkës, jo këshu. Me presidentin thoshtë atit, a i thodhe nuk komunikon presidentin, nuk e ka mëllë dhe ka fikë. Edhe thash, për i pshako që po dilë që do të shumë. Po që se për i pshako, ma kanë e gjithë kamera aty, ti nuk ashtë si su dzejhel, ja, si si bërtit e dikuj, si nuk i the dikuj që i kse nuk, i shkën shpi. Ishte delikate, se ishte gjithë skuadra, në? Për gjithë skuadrën të zishë? Pra të portierin, pra të portierin mërë di keshë, më ta kështë e fundë surma, dhe se gjithë. Ja, e kur ta të lënë, pas atë e mora vesh, kur ta të lënë surma, në hapë, pa më kujtu kë. E ishte, nuk kishim rrug tjetër, a kupton të ishte, na kishte dështu i kamerë, kamera duhe i bërë, se zbërë, dhe i thoi me improvizu urgent, direkt mu. Thjesht, imaginojt është, prej po gradeci, deri në Librashti, ke kemi nga Librashti? Ta ulen balin. Prej po gradeci, deri në Librashti, a imaginojt është sa kemi bërë duke ecë ma shpejt me makinë, për të fitu kohë, për të vu kam, as kamerat si ishin të vu me mirë, për shemë nuk kishim plane prej futbolistave, se që atë thonë futbolistave, s'kishim mundësi, s'kishim gushte, me gjithate, hajde, një kamer e shpejt. Por, me futbolistave kam pas gëgja kamer, fsheta. Kam pas me futbolist me një gjyrë në kavaj, a i shkajti kishte lanë njënë në shtatë zanë, i glitaren, ka qenë profesori, ka qenë Klodian Duros, dhe është baka me fshetë këtë janë durës. Që i bëdhë në makinë? Po, kapte X-Mese, kapte X-Mese, bëdhë X-Mese për fshetë qabit braba. Profesor Zule ka kënë edhe një nërë kamerat më të bukra, të fanë. Ndjes pasë, që është edhe një homash për atë të ashtisë, sepse është një kamera, që të transmitoj pas pak, ku kanë qenë dy nga legendat e futbolit shqiptarë, Fred Ziaj dhe Medin Zhega. Me dinin ke lujt, trenes ka taku me pas, se beshë. Ja, keni lujt. Federat bashk. Keni qenë federat bashk. Me Fredin zjej, ka taku, t'lush. Me Fredin kam pas mik. E, kam pas shok. Kundështarë kemi qenë, po shok. Ja. Me nejtë shumë bashk. Dy legjenda dhe asjeri për t'yre nuk jeton edhe, është. Por, me gjitha të unë të bajmë një shkutje, falenderojmë edhe herë. Sponsorin tonë Upcom që bënd mundur realizimin e loja mbaroj. Shkutemi për 30 sekunda publicitet dhe kthehemi prapë e kamerën tjetër.